Dashur miq, mirë se takohemi sërish së bashku në këtë emision të drejtë për drejtë, dritarja e agjëruesit. Edhe sot do të shoqërohemi me këtë emision ku e kemi hoxhën Fatmir Latifaj, me cilin do t'ju mirëpresim juve që të na kontaktoni nëse keni ndonjë pyetje drejtuar hoxhës. Hoxhë, mirë se vjen. Mirë se u gjej, bujar, faleminderit për ftesë. Kemi kënaqësinë që jeni sot me ne këtu. Hoxhë, përveç agjërimit, Ramazani ka edhe atë rolin vetëdijësues tek njerëzit në këtë rast edhe të vetëpërmbajtjes, apo jo? Bismillahirrahmanirrahim, o bihi nëstain, i dashur i bujar, vëllezër dhe motra, shikues të ndëruar të PIS TV-s, ju përshëndes me selamu alaikum, e lusë Allahun e madh ati kofë shumë falë, që në këtë ditë të bekuar, cila është njëra prej ditëve me të vequar të Allahut, se gjitha ditë e Ramazanit, ditë të vequara, ditët e graduara, ditët cilat mjenë me përplot aktivitete dhe angazhime, pa fije dyshimi se ne në Ramazan nuk agjerojmë vetëm, por gjithsesi kemi edhe aktivitete tjera të bukura, pa, të cilat e stolisin, e rregullojnë, e jeshojnë besimin tonë, jetën tonë, na afrojnë mes vete. Edhe qa shumë është interesant se në përmjet agjerimit ne e ngritëm një vetëdije të jashtëzakonshme që t'jemi vetëvetja. Pikrisht në Ramazan, njeriu e gjen atë vetbesimin, atë kontrollën e plot, sepse është i liruar prej çdo ndikimi të jashtëm. E në një farë forme udhëheqjen e shpirtit të tij, udhëheqjen e arsyes tij, thënë më mirë, udhëheqjen e egos tij e ka tash arsyeja. Sidomos kjo arsye edukuar e paraprime agjerim. Është një kombinim shumë interesant se besimtari nëpërmjet këtij agjerimi edhe e sunon, do më thonë, kënaqësin e Allahu duke respektu vendimin e ti, por edhe të njëjtën ko e arrin një vetë kontrolim, një vetë besim, të jashtë zakon shumë që nuk ka mundësi të arrijet kjo në formë mënyrën tjetër ma mirë se sa në muin e shajtë Ramazonit duke qenë agjerush. Po, dhe si mund të kultivoj agjeruesi moralin e durimit dhe të faljes? Agjerimi është një muaj, përveç që është muaj agjerimit, është një muaj, kërë muaj shenjt Ramazan, është muaj i vetë kontrolimit, muaj më të cilin me irzën e Allahut, me ndihmën e Allahut, njëri ju kultivon sabrin, se Allahu Dhul Gjelal të gjitha obligimet që ne i kanë ngërku, ma dje dhe gjitha atyne ndalesave që ne ka kërku për të preventu, për të largu, për të abstenu për i tyre, të gjitha silën, dhe të thëtë, boshtin kryesor e kanë sabrin. Pa sabër nuk ka mundësi njeriu të agjeroj. Pa sabër nuk ka mundësi të bëj sabër. Madje ka thonë pejgamberi alayhi salatu selam, inna as-sabru bit-tasabbur. Sabri arrihet duke u munuar me po sabër. A ka mënyrë më e mirë edhe format më i qelluar se sa në Ramazan me kultivu njeriu sabrin e tij? Sepse ky është muaj edhe i sabrit, se ne do të thotë ngritemi në syfer, edhe vendosim me agjeru atë ditë, edhe gjitha peripetit asoj dite, që ufshin etje, që ufshin uri, që ufshin balafacim, ne i durojmë. Edhe dhe më thonë, ato refleksionet e këti agjerimi, i she njeriu, e she vetën, subhanallah, barkun e zbrast, bust e totara, fytin e terë, shpesher zonat nështë atë të shteruar, mirë po e gjeni forcë shpirtënore, emocionale, vetë vetiu kjo forca shpirtënore, emocionale, kjo është tregusi më i fuqishëm, i mundshëm, se ato duke u kultivu sabri. Është duke u kultivu sabri, për cilën jam i bindun që shpesh kur vim tashë në fund të ditës, edhe doj me bo iftar, qëfar dalimi mbetet mes meje, që agjerova dhe ati cili pat mundësi me agjeru dhe nuk agjera. Pse unë e pata sabër, unë e pata një vetflijem, unë e pata një sakrific, e bona njetë për hirtë Allahut, Allahu ma letësaj, edhe të gjitha këto peripeti mu shëndrua në energji pozitive. Pra ndaj, për këti badetit... Gjdo dit besimtari e kultivon durimin... Gjdo dit e kultivon durimin, sabrin, sepse është bërimi pashtershëm.
është burim i pashtershëm i cili do thotë nxirret prej një besimi të jashtëzakonshëm që e përmbledh njeriu me besimin tek Allahu. Si lidhen durimi me faljen? Asnjë vepër e mirë, në veçanti falja, veçanti për afrimi me njerëz, veçanti menaxhimi i drejtë i të gjithë aty në ndërhyrjeve, shpesh herë të egos, shpesh herë të inateve, të xhelozive, nuk kanë mundësi të menaxhohen pa pas sabër. Edhe falja. Falja njeriu e bën njetë për hatër të Zotit me e arrit kënaqësinë e Allahut. Ai që nuk e bën njetë me arrit kënaqësinë e Allahut, Dhul Xhelal, nuk mundet me bën falje. Nuk ka mundësi me arrit faljen. E është shumë e rëndësishme në Ramazan, besimtarët tonë, vllaznit tonë, qytetarët tonë, me po rolin ndikues të drejt për drejt të sabrit në faljen e njerëzve. Zoti thot në Kur'an, ul kadhimin el ghaidh wal afin anin nas. Gjuhën shqipe, ky citat i bukur kuranor, domethënë ata që e frenuan mëlefin e tyre. Shiqo, ata që e frenuan, domethënë e menaxhun, ata nuk thot Zoti që nuk kanë mëlef. Nuk thot Zoti që ata nuk kanë mundësi për më u prek, për më u dhnu, për më u shqetsu, ma dje dhe më nërvozu, ma dje nashta ka herë dhe më smekon vetë vetja e tyre fare. Mirë po, Zoti tha, ata kanë një cilësi që e menagjojnë, në thonë, mlefin e tyre nuk menagjojnë pej mlefit, nuk menagjojnë pej nërvoze, por ata e menagjojnë. Djetarë dhe psikolog të ndryshëm, sidomos ata cile dhe më thonë, kanë edhe njëri rrëth islamit, këtë e rregullojnë bukur, thotë, njeriu i përngjon një makine, i cili shofer do duhet ishte arsye e ti, jo ego e ti. Pa. Mirë po, shpesh herë ka mundësi për shkak mos gatishmërisë edhe mungesës së vëmendjes së kushtuar në këtë drejtim, mundën të ndrohen në rolet. Prej shoferit të del në pasager, e pastaj ti nuk ke me shku atje ku duhet dhe ku e ke bën jetë, ku për çka të ka kriju Allahu ty, por ke me shku dika tjetër. Edhe pse ti je në të njëjtën vetur, po ti nuk je ai i cili i duke udhëheq. E pikërisht në Ramazan kena mundësi tash ose ta konfirmojmë prezencën tonë te shoferi në këtë rast, ose nëse rastësisht na ndru rolet apo vendet, e kena mundësinë e ardhmë nëpërmjet agjerimit mu ul atu ku kemi vënën na. E na jemi, ne do të jemi udhëhecit e shpirtit ton, udhëhecit e jetës ton, udhëhecit se Zoti na ka kriju për më kont udhëheqës, mas pari të shpirtit, të zemrës, të ndjesive tona, edhe të jemi na njerëzit me këmbësit e Zotit në tokë. Nuk realizohet dhe nuk kuptohet më mirë ndryshe se sa nëpërmjet agjerimit. Për shembull, sot është dita e 14 e muajit shenjtë Ramazan. Pikrisht muajin e shenjtë Ramazan ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të thotë mrekulli, ngjarje ndryshme historike, po të gjitha ato fitore, të cilat janë edhe në Bedër, më pastaj janë edhe në Uhud, më pastaj janë edhe në çlirimin e Mekës, por kur urzuam me çka? Me fitore. Pse? Sepse ata fituan spori atë të mbrëmshmen e këto të jashtëmen e patën shumë atlet. Kjo është porosia e gjithë kësoj që nëpërmjet agjerimit njeriu e fiton atë vetë kontrollimin dhe atë vetë besimin. Edhe është i gatshëm pastaj. Edhe është i gatshëm pastaj të falë të tjerët, ti besati beshanjit të proceves të bukurat njerëzimit për të ecë përpara paqen, tolerancën, mirëkuptimin e ndërcjellët, pse jo edhe komunikimin ndërfetar kështu me radhë. Do të fillojmë të mirëpresim shikuesit që mund të na telefonojnë. Nëse kemi telefonat, do të inkuadrojmë një herë. Po, nëni? A më një bërë një pytje e hoqës? Qfarë pytje keni? Uf, më ka dhejt nëna që gjashtë javë. E vërët pak i ka flenjt, të është me ato fjellë të mund me të tëjnë një luët, se ju ka bërë grotë, të tëjnë jo së zduët para matë motit. A është të lejush me më lu? Po, po, kuptush. A me lënë që ashtu para matë motit më të me prejkë? Në qartë është pyetja, faleminderit. Faleminderit, ditën e mirë. Atëra, hoqë? Po, është e lejume, nuk lidhët aja me datën e vdekjes qofë 6 muaj apo 12 muaj, si kur e përmendi kjo motra, është e lejuar.
përkundrazi duhet nëse për shkak të sham dheu ose diçka ngjashme. Mirë po, sa i përket rregullimit të varrezave, unë këtu shfrytëzoj rastin përmes mediumit juaj që ju tham, ju bëj apel vëllezërve dhe motrave tona. Nuk kanë nevojë të shpenzojnë von shumë marramendse në rregullimin e statujave apo të përmendorëve të ndryshme në varresa sepse ndihet qendrimi i fejs islame karshi çështjeve të caktuar. Por me këtë rast është riparim, atë letet një riparim modest i cili domethënë nuk bie në dash absolutisht me kërkesën e islamit. Po. Kemi tani telefonatën tjetër. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Isha me përshëndetje mos pari hodhën se kam shumë respekt për të ashtë një hodhë shumë i mirë. Falënderit. Edhe disa më bën një pyetje. Po. Cila është lutja më e mirë në Ramazan që mund të më të pranojë më lehtë? Shumë respekt për të dhënë. Zot ju ruaj. Falënderit për telefonatën. Nëse kemi telefonat tjetër do ta enkuadrojmë, nëse jo vazhdojmë pra me përgjigjen. A ka lutje, po, a ka lutje më e mirë në Ramazan sesa atë lutje që i dashuri ynë Muhammed alayhi salatu wassalam ja mësoi Aishës radhiyallahu ta'ala anha, nonës tonë, nonës besimtarve që ne nderohemi me gratë e Muhammedit sallallahu alayhi salatu wassalam, e që një tek ku ato janë edhe nonat tona të besimtarve deri në kiamet. Tha i dërguari Allahut, lutën e Allahun, Allahume innaka afuun kerimun të hibbul afue, fa'fu anni. Në gjuhën të në Shqipe, kjo hadith, kjo dua, kjo lutje madhështore, dhe me thonë, o Allahim, ti e falsë. Shisha, falsi është Allahu, e afu, jo pak është me thonë falsë Allahut. Është ai cili shlynë më katët, ai cili edhe ta falë, ai cili edhe të më lënë, ai cili edhe ta mbulon të metën, por edhe ta shlyn nuk ta lën të fterë në regjistrin e veprave tuaja ja tek sadaki. Dhe me këtë emër. Edhe me plus me këtë emër është vërtet një dua e cila ngrumbullon shumë urtësi në vetveten e saj. Mirë, por nuk kisha me shtu këtë bujar nëse ka mundësi. Pa. Nëse dëshirojmë Allahut na fal, edhe kjo është qëllimi final. Na duhet të falim vllaznit tonë. Ju lutëm për hirë të Allahot. Bëj apel, në Ramazan në ndodhen përmi 3-4 vrasje dhe i risat në Kosovë, pa të drejt. Kjo është një keqë ardhe për popullin tonë. Pra ndaj, sa e sa belat popullin shqiptarë sëti ka, edhe në pamundësi me arrit për t'i pajtu, edhe kemi rastin ideal që ne të kërkojmë i falje për i Zotit, e janë i vëllezër dhe motra të bëhemi të gjithë bashkë, edhe të shtrim dur të pajtimit, pasha Allahin me automatizëm, falja Allahot do të zbret në shtëpit edhe në gjithë ambjente tona, me emrin e Allahot ati kofshëm falë. Allahun ani muftë. Amin. Pra është duaja Zotin, pa, ti e falje dhe do falje, e do më falje, më falje mua. Është lutja më një në Ramazan. është lutja më gjithë përfshirëse, lutja me cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mësoi njeriu më të dashur ti, Aisha radhiyallahu ta'ala anha, edhe Aisha dihet roli i saj edukativ në shoqëri, prandaj edhe martesa e saj ka qenë direkt prej Allahut, mënyrë që ajo edhe të mësoj mësime drejt për drejta tek Muhamedi alayhi salatu wasalam, që pastaj të jetë burim i pashtërshëm, energjie pozitive, edukative, arsimore, udhëzuese, drejtuese, në gjitha format me mënyrat më të mira të mëshme. Sikur ne ka përcjellë të lutje. Po me siguri se edhe kjo lutje është pjesë e trashëgimisë saj. Sigurisht do të vazhdojmë. E marrim një tjetër telefonat tani, alo? Alo. Po, nane. Po, zëqësi, rrel, njona që feshëm ka vdekë që 6 javë, jo 6 mujë. Po, e qartë, e qartë. Ali, s'ka gajle, s'ka gajle, mutër, nuk ka gajle. Nuk ka gajle. Nuk ka, muni me mere me tu varen, mirë, po mos bëni hargjime të tëpruara në varë, përvec se një gurit të komptë edhe një gurit të koka, një emër dhe mbi emër, absolutisht, gjdo investim tjetër, është i, përvec që është i papëlqyme dhe është i panevojshëm. Qartë, do të vazhdojmë tutjet, mirë presim telefonat tjetër nëse kemi, mirë, vazhdojmë me një mesaj, thotë, që është me këtë popull që po largohen nga familjarët e po afrohen me rrethit dytësor e të huaj? Me të vërtet, kjo është një shqetësim bukuri madhë, mirë po me emrin e Allahut, si kur popullë e ynë të jetë pak më
i kujdesshëm, edhe të ngrit nivelin e fetarisë të tij, jam i bindur se do ta kuptoj se respekti ndaj të afërmit të tij, duke filluar prej nonë, duke filluar prej babe, duke filluar prej anëtarëve të ngushtë të familjes, siç është gruaja, fëmia, vëllezërit, motrat, dajallarët, tezët, axhallarët, edhe rreti kështu duke u zgjeru, un jam i bindur se do të i kalohen këto gjitha pengesa dhe këto dukuri tashmë vetë se kanë filluar të zgjerohen në mesën tona, me siguri se edhe globalizmi e luan atë rolin tjetër destruktiv në këtë drejtim, ndikimi shpesh herë i mëkateve tona në mënyrë të drejtë për drejtë apo të tërthorazi, dinamizimi i jetës, prandaj unë mendoj se edhe shpesh herë disa gjërat të cilat i ndodhin njerëzimit e luajn rolin konstruktiv që pastaj të tubohemi edhe të jemi pranë njëri tjetrit. Sikur se në Ramazanin e kaluar, ku ishëm të detyruar, domethënë dashtom apo nuk dashtom, e pranum apo nuk na pranu, e pranum apo e refuzum, na erdhi mirë, nuk na erdhi mirë, jemi kënd të detyruar me nejt pranë njëri tjetrit. Madje edhe shumë njerëz na shkruanin, na thonin Samir, kë ka me nejt pranë familjes, pranë domethënë njerëzve të tu, të dashur, e kështu me radhë. Arritën ta njohin familjen. Po arritëm dal nga dal që njihemi më shumë se me të vërtet pas ka shkuar një kohë gjatë edhe neve na pas kanë munguar ato takimet brenda familjare. Mirë, vazhdojmë tani, e mirëpresim telefonata, nala. Alo, mirë vitam. Kur nani? Përshëndetje për hoxhën për ty. Faleminderit. E tani pyetje hoxhës, më ia bën? Po, çfarë pyetje keni? Kam probleme zor trash. Jam shumë keq. Po, unë jam përdore qaja kështë tash, pe që jëmë hinë Ramazan. Kam të pjëmë që minë arkon kërës për mujtë edhe në kry. Edhe kam e gjatë verdhe. Dhe ishtë në pitë hoqën, më mi këmë ka thonë së zbën me agjeru. Se këmë bua prasën, po nuk muna me hongër. Dhe dhe vjetë më konë shtë shumë keqë, e këmë linu, po ma të Ramazanu të më konë shumë keqë. Dhe në pejtëre më konë keqë. Se pa më dhejmë vjetë pejtëre së nëve. Dhe tani po pjesni, a të agjeroni? Dhe ishtë hoqën e pitë hoqën, së podi, a me ndërprej, a me agjeru. Me ndërprej së mamë Rëmenja. Të më prej dhe gjitë e kam agjeru, ta shë i kam 35, jem nonë e 3.000, nuk muj me, të me i përbalu për me hongë në Amazonën, dhe dhe polna, dhe dhe isha me pyturin që me bo, qysh, të mi i kumë ka thonë jo, nuk mund është me agjeru, dhe të ki banë. E qartë. E kuptuam pyturin, falimderit për telefonatën. Një përshëndë, të vështë. Regullë islam, ta marrim edhe një telefonat tjetër. Po, patjetër. Mendova se. Alo. Po. Selam aleikum. Aleikum selam. A vlat, do të më bëj hyjës një pyetje për zeqatin. Me i pas më shumë se 1000 euro në shpesë, sa duhet më i dhën për shembull? Në çart. E kuptuam. A keni pyetje tjetër? Për fëmijën, si ka lodra fëmija, a është haram i majnë shpia jo? Për shemull si arusha, kukla. Po. A është e qartë pyetja? Po. Faleminderit, selam aleikum. Aleikum, selam. Pra, si shpjegohet rasti i problemit shëndetësor që kishte shikuesja më hershme, mjeku i ka thënë që të mos agjëroj, si duhet me pruar? Në këtë rast, kjo motër ka problem shumë serios me shëndetin e saj, edhe mjeku është ai cili e jep prognozën se a duhet të agjëroj, a jo, mjeku i besueshëm, një mjek i cili edhe është vetë agjërueshëm, edhe është një mjek i cili e din rëndësinë e agjërimit. Është e dhëmshme për besimtarin kur atakohet me smundje, sprovohet, kjo motër duhet me bëj sabër, me kërku shërimin e saj, me kërku ilaçin e saj, po konsultu me mjek. Mirë, po kjo tregon se ka imam. Kjo tregon se ka dhëmshëri të madhe ndaj këtij musafiri të bekuar. Prandaj ti motër patjetër duhet me e konsultu mjekun, edhe patjetër duhet me ndëgju verdiktin e tij, edhe patjetër duhet me kërku ilaçin e tij në mënyrë që me emën të Allahut pjesën tjetër të Ramazanave të ardhshëm ti më kon gjendje me agjeru. Për ndryshe, atër kemi mejtë edhe para Ramazanat e arshëm, edhe kemi mejtë njëtë në ko, sepse thotë pejgamberi sallallahu aleyhu sallem, që shkot dëshirë Allahu, tja respektoni farzët e ti, Allahu gëzohet kur tja respektoni lejesat e ti. Êshtë hadithi vërtet. Prandaj, e di,
edhe ne shpesh ka ndodhur unë zot me u sprovu në këtë rast. Është shumë e vështirë, është shumë e rëndë bujar, domethënë shpirtërisht ti me merr në terapi, edhe nuk i çara terapi pa e marr, edhe terapi nuk mundesh me marr pa e prish agjerimin. Mirë po dije se ti ki Ramazan. Kjo motër ka Ramazan, edhe pse nuk e agjeron, me amën të Allah do të kompenzon, edhe me këtë njetë do të arrish problemin e Allahot. Pra ndaj prish e motër, e insha Allah, pjesën tjetër, me amën të Allah e kompenzon dit tjera, edhe insha Allah shëndeti ytë është në përmirësime siper, edhe gjeni la që jarabi. Zekat në thotë nëse kemi mbi 1000 euro. Po, ja, nuk ka zekat mbi 1000 euro, për shkak se, domethënë duhet 85 gram me këtyr sa kushton, ajo është për mbi 3000 diçka euro, sidoqë të jetë me këtë shumë që ka përmend nuk ka zekat. Lodrat pastaj bujar, lodrat kanë bë pyetje, domethënë nëse kukullat kanë domethënë formën e njeriu, dihet në Islam qëndrimi, nuk ban, nuk lejohet. Nuk lejohet në asnjë rrethon. Mirë po ndonjë rast për me mashtruar ai fëmia diçka kanë bën për jashtime dietart, mirë po mendimi më i qelluar i mund të shumë se ju nuk u bën. Qartë, vazhdojmë tutje me telefonatën e radhës. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Kam një pyetje për hoxhën. Po. Jurri jam është i bën operacion cilindrës. I ka 71 vjet. I ka 2 penda edhe 4 bajposa. I ka terapijen sa ndërprejheq. Gjithë punë. E po ka qef me një një. Gjithë më në ka një një edhe si vjetë. Po në që të 30 punit është pak i lartë. A e ka bërgjë me një një, a dhëtë me përzu me vetë, a me pare, a qysh kena qef me na shtaru pak. Këta. E kuptuam pyetjen tuaj, faleminderit. Faleminderit. Ne presim një tjetër telefonat, alo? Përshëndetje. Përshëndetje. Deshta me ja bu hoxhës dy pyetje. Po. Namazën e këndis dhe jacis ja nise me falë prej farzëve. A ka diçka problem, a është në rregull? Edhe pyetja tjetër është për vlerën e rukjes. Për personin e cili ka nevoj për rukje, a ka dobi rukje e cilën dëgjohet prej telefonit ose televizorit nisaj se me shku te hoxha edhe me të buaj rukje? A është e qartë? Qartë, falinderit. Qëfarë sugjeroni për 71 vjeqarën i cili ka pas intervenime të ndryshme? A e ka borç të agjeroj? Agjerimi, vlajdoshur, mot, dhe më thonë, kriteri vetëm është mundësia. Nuk, pse i ka 70 vjetë, por shëndeti ti është i rëndum, për shkak në dërhyrjeve kirurgikale që i ka në zemër, për shkak stendave e kështu më ratë. Në bazë përshkrimit të pyetjes, vimin në konkluzë se ky, do më thonë, nuk mundet me agjeru. Atëherë duhet pa tjetër me kompenzu. A ka mundësi ku me kompenzu me një agjerim, kompenzim në kohë të matë shkurt atë orarit kërë është dimrit, atëherë më varët prej shëndetit ti, për nëse ju atëherë kjo e pagu, me amen të Allah dhe lirohet. A si ta bëj kompenzimin? Kompenzimin, po mund ta bëj çdo ditë ose për një herë, mund të ta bëj kompenzimin për një herë, domethënë ose në fund muajit ose tash, varësisht prej gjendjes të tij, domethënë si ka mundësitë ekonomike. Po. Namazin e këndis dhe tjatësi se falë prej farës. Drejt për drejt. Po nuk ka problem, absolutisht, sidomos ato 4 rekate të sunetit para i këndis, ato e vërtet janë sunet, mirë po nuk e kanë vlerën e barabart me sunetin 4 recitatësh para farzit të drekës. Kurse për të jacis, do më thonë, mundu me falë një 2 recitate, këtu të na e kanë apliku 4, edhe tash për shkak edhe orarit që ka ardhë, do më thonë, i KSHP-s, po detyrohemi të lidhëm drejt për drejt në farzën e jacis. Që mënyrë ta gjejmë kohën pra e mjaftueshme. Në rregull, gjithçka nuk ka absolutisht, nuk ka problem. Rukje me telefon ose televizor? Normal, nuk e ka vlerën e njëjtë, mirë po ndëgjimi i tij me niyet që Allahu më të dhon shifa, më të dhon, domethën shëndet, më të dhon shërim, më ta lutsoj Allahu më të mbrojt. Po pse ju? Mirë po rukje, zakonisht unë preferoj njeriu mi bëvë vetvetes.
Qysh mi baro vetë vetës, me kënu të spidovën, me kënu elhamin, me kënu dy ajetet të fundit surës, el Beqare, me kënu kul huwa Allahun, me kënu kul audhu bi rabbil felikun, me kënu kul audhu bi rabbil nasin, duat të këfundit dhe në gjuhën shqipe, o Allah mbrom, o Allah letësam, aj që më karom sysh, ose aj që mi karom sysh e vladit tem, e shkrija mësyshin, largaja mësyshin, i kënon Kur'an, i fryn, e fërkan, me aman të Allahut arrihet rukja. Prandaj nuk duhet të institucionalizohet çështja e rukjes, e sidomos të lidhet me çështjet e pagesave, dhe të bëhet kjo çështje sikur që dikush veç ky din, ta tjerët nuk din. A ki parasysh, normal nëse është çështja e një pacientit i cili ka një ndërhyrje të jashtme faktorëve të egjemve apo të seherit, ajo është çështje tjetër. Mirë po, të mësyshëve, që thot popullin jargonin popullor të gullmit, që fëmia fitojnë si rezultat i hiperaktivitetit tyne, atër se cili anon dhe se cili bob e ka të për detyrë t'i kënaj evladit. Ekziston edhe duaja e mësyshit. Është duaja e mësyshit, por nëse nuk e din thuje, vëlla me kuptimin më të mirë të mundshme që tani në zemra jote. Sigurisht. Vazhdoj, mirë presim telefonatën e radhës, alo? Alo, selam aleikum. Aleikum, selam. Ndeshta t'ja bëja dy pyetje hoxhës. Po? Një anë është nëna jeme kur po merë abdes, edhe pi veshën mestot, me abdes. Po në moment pe kapon si siklet, e pi veshën mestot, a i prishot abdesi? Jo. Edhe pyetja e dy ta që ta bunarna që pi qëllin e për ato vendot skamnore. A janë pëlqysh ma një pyetje për hoxhës? E kuptuam, faleminderit. Kemi një tjetër telefonat, alo? Selam, aleikum. Aleikum, selam. Allah e agjerimin, ka vodin shëra, asfarin, edhe dishtë a hoxhës pak pytje. Po? Dishtë a me pyt hoxhën, me ma spjegu mundësisht punën e ikametit. Mhm. Në mas figu se e dikush për thët para farzit, na nëse e falim prikën komplet, si net, farz, si net, opet, qysh me e knu i kametin, ose me knu normal, para krit namazit. Po, pytje tjetër, a kene? Edhe punën, pytjen e për jacin, për shembul, a mune mi falë 4 farz dhe jacin, 2 sënet, mandej 3 kate, 12, masjacis edhe vitën me lonë natën, mazanej 4 rekate, do me thonë edhe 4 natën edhe vitën. E qartë, është edhe kjo pytja? Faleminderit shumë, po. Selam aleikum. Aleikum selam. Amin edhe juve. Thot, a i prishet ajo mundësia e mesteve nëse i heqë qërapet? Ja, mesteve prishet, ama abdesi nuk prishet. Sa ja pyeti a prishet abdestin nëse hjeken në mestat. A ki parasysh se ka dallim. A me automatizëm si tërhiqet njëna çorap ose njëna mest, varësisht atëherë më mest nuk ka abdest ka. Mund të më fal. Pra nuk prishet abdestet. Pyetja ishte te abdesti. Po. Hapja e bunareve në vendet të varfra. Po, unë për veti kam një qendrim pak më ashta pak më të veçantë prej shokëve, vëllezërve të tjerë, se për disa kohë hapësir këtu te na. Unë me dajtë jepër përparësi vendeve tona, jepër përparësi trujeve tona, jepër përparësi trevave shqiptaris. E pastaj kur të na del mundësia për tjetër ka, elhamdulillah, pse jo? Pa. I kametin sot me njëherë, apo para farzit, apo si? I kameti bëhët para farzit, dhe më thonë, po, kjo zonja sa mujta me kuptu, e kishtë qëllim, po, qëllimin, dhe më thonë, e kishtë rrëth e zonit, se zoni bëhët para namazit, a i kameti bëhët para farzit. Që që absolutisht gjithë shka në regull është. Te jacin thot të bën me falë, pra pas farzit, dure katë së me. E që kumë në merët, pas farzit, po, bën 4 reqate farz, 2 reqate sunet më ramë të jacis, ngrit e shfali 4 reqate si e përmendi teravi, pas edhe 4 pak ma vune, pas edhe një 3 vitër edhe erdhëm së fyrë. Pa. Zoti kabul. Amin. Vazhdojmë tutje. Alo. Kur në ne? Aleikum e këmë në pytje për bugjen. Nështë është jashtë teme, veç është jeme sprovu me keqë. E kam hetu burin që pëmë trastën me tjirat. E kam zonë mes telefonit që ka tjetëren e i munu mi a largu, ja kom largu një, dyja, trija, apet. Ka vazhdu që shpo del kafet natës, në i kam
për momentin e kam 5.000, më nuna të kujdis në për ta po, i vetë një sen që po, po lutna, bëjdo mu zu, Allah e mu, shumë, shumë lutna, sa që, që edhe mesin e natës quna, edhe më kur s'kam avdes lutna, thëm, Allah thëmë dhe zë, largëja, braktisja, gjitha femin që egzistën në këtë botë, largëja, është i martu, mi ka thmina, zdiskutohet, më nuna, sa ma, i thëmë, gjitha senet që i thëmë, s'po ku që e krasë, zëtë mëne jëmë minu si se egzistë e hedhë, veç, moje veç frigë në allojt njerë që i kina edhe më si bo këto gjona. Pa. Së nësë jëmë ku ajde që s'ki respekt da i grusë, ta une, s'po interesu është për thmi, është ok. Bëmë veç njëre boje me ndje njëre frigë në zotit që i ki. Ma shumë ti që i kina të vetë, po më nuna vetën të që të cëj, mësë të mërzitna, mërzitna shumë, sa që bisikletit shumë kaj. Edhe koj edhe me zoka njëre. A dhe tani doni një këshill prej hoxhës, apo? Po, thash dhe ishta me marrë një këshill prej hoxhës. Ko më nu, për shemëll, me diskutu që me mujtë me taku me naj hoxhë, po nuk po shkan as me falë të ravija, s'ko do Ramazanim në pëmon. Ashtu po më thetë, po pëthirin së fërë, po qohët pa gjërëm, po ha së fërë, gjiftarë, po më nuna me i nejtë gati. Jetë me masë, po te i masë më nuna, adin. Po se disë. Në të nga mënyrat më nuna, kejtë vështë thëmë që e distanë këtë botë veç falti, unë e krejtë krejtë i boj, veç më sumerë me që të thëmë. Do që këshiloj hoxha, faleminderit shumë për telefonatën. Faleminderit, e selam aleikum. Aleikum selam, inkuadrojmë tani një tjetër telefonatë, alo? Alo? Por nani. Selam aleikum. Aleikum selam. Përshëndetje për ju dhe për hoxha në nërum. Faleminderit. Kam dy pyetje. Po? Pyetja e parë kishë me qenë, a është endalume ushqimi, kumla, të që prodhuhen rrushe, që prodhuhet rakia për i tyne. Edhe pyetja dy kishë me qenë për hoxhën e ndërum, e kumë ponë në televizion për shohë edhe në PIS TV edhe kumë ponë në emisionin e në disa të Algjerisë. Kur po falet namazi, do pëjlon duhet posht, nuk pëjlidhin duhet ma e shuke, do lëvizin gjatë namazit, edhe doan e fundit e bojnë në kom. Qa ka dalim ajo për leve? Selam aleikum dhe i përshëndes. Aleikum selam, falinderit. Thot buri po më trathan, e përshkroj që lutet për të e kështu me radhë. Si e këshëlloni? E këshilloj me sabër, motrën, situata e saj është shpirtënore shumë e rënduar, edhe është me të vërtet një gjendje shumë e sikletosur. E rast shumë i rëndë, e lusë Allahun dhul gjelal me ja udhuzu Allahu burrin e saj, e lusë Allahun azze vë gjel me ja gërdit këtë vepër të keqe, se Allahu i ka thonë kësoj vepër e elfahishe, është vepra më e irrituar, vepra më e keqe e mundshme që mundet me ndodhë. Për këtë arsye, Allahu të barëka u ta'ala, në mësën që të jemi shumë të kujdeshëm dhe shumë të vëmendshëm ndaj grave tona, të jemi shumë të vëmendshëm ndaj moralit tonë, sepse morali nuk është loj, nuk është mahi. Andaj gjithë këto mëkate, si të mos çështja shturisë moralit, në këtë format, në këtë mënyrë, kjo me të vërtet e ka një situatë të rëndë. Prandaj lutem Allahun që ta forcojë motrën tonë. Motra në këtë rast duhet të bën sabër për hir të Allahut, atij ku fshum fal, të lutet edhe lutjen e saj ta shoqërojë edhe me istighfar, kërkim falje të Zotit. Nashta don Zoti Dhul Xhelal ja hap syt e zemrës atij, edhe e këthem në rahmoni që dhe të populli, edhe i lena të pun të liga e jara belalemin. Por nëse vazhdan, atër me siguri ka procedur tjetër, kjo duhet pas taj të implikohet edhe familia, në këtë rast nëse ka prend aj burri saj, ose pas taj vlezrit e ti, ose dal nga dal me një debat shnosh, dhe im dhe të një zgjidhe një problemi, se kështu nuk shkanë, se Zotin nuk e ka leju, i postërt e postërta moralisht me jetu me njeriun e ndytë, e ka ndalu Allah. I postërti me të postërtën, e ndyta me të ndytin, nuk shkojnë bashk e kundrëta. Allah i shala në uzan, e në mbronë, se në këtë pikë, nëse shqiptarë pak kemi lëshu pe. Allah në falë tja rapë. Amin.
Kemi vazhdimisht insistim nga regjia që t'inkuadrojmë telefonat, kemi shumë telefonata, po kërkojmë ndjesë për ato të cilët nuk mund t'i presim në emision, pra ka shumë thirrje të humbura, nga se jemi, e kemi edhe mundësinë që të na telefononi edhe në Viber, dhe aty ka shumë thirrje, pastaj jemi drejt për drejtë në Facebook, dhe nga të gjitha anët shikuesi dëshirojnë të inkuadrohen, dhe ju falenderojmë për këtë, por ata që po arrin të inkuadrohen, po i mirëpresim këtu në emision. Do të inkuadrojmë telefonatën e radhës tani, alo? Selam aleikum. Aleikum selam. Dhe është me përshëndet hëgjën. Faleminderit. Se është një hëgjë i dalëm në viset shqiptare. Faleminderit. Dhe zëtë ju e bëkërt për emisionën dhe juve dhe hëgjë, dhe është dhe me përshëndet hëgjën. Shumë faleminderit. Faleminderit. Selam. Aleikum selam. Pas kësaj përshëndetje do t'inkuadrojmë një tjetër telefonat, alo? Urna, ne? Edhe një pytje tjetër, me peshën banja, a thëj një sen që... Ndoshta një pytje ke bo në pritje, a mundesh me përsërit, se nuk kemi dëgju në emision ne. Pytje e por. Po. Pytje e por e kam një vojtë se jume. Mhm. Edhe... Të thamë nërë një bajroma, va thuj në i sen, më martu, për shemë, edhe gjatë peji, se si u peju, për shemë, va gjarë poj e koale, që së. Pytja dytë, në të ishë në banjë, a thuj në gjonë në i sen e keqë, në i sen. E qartë. Mirë, tani vazhdojmë i përgjigjemi këtyre pyetjeve, thot, a është ndaluar konsumimi ushqimeve, respektivisht kumbullave, rrushit, nga se prej tyre pastaj prodhohet alkoholi? Allahu na ka ndaluar rakin, e na ka leju me hongër rrushin, e na ka leju me hongër mullën, e kumbullën, veç thuj bismillah, laj, edhe thuj elhamdulillah, se halalin ato. Thot namazi me duar poshtë, lëvizja në namazi, pa, kështu me rast. Po, këto janë mëdhebe, katër mëdhebe, janë, do më thonë, valide. Ne jemi të mëdhebit Hanefi, ata tjertë mëdhebit Hanbeli, disa janë të mëdhebit Maliki, të gjithë e kënojmë në elhamdulillah, të gjithë drejtohemi ka kibla, të gjithë bojmë iftar, të gjithë agjerojmë, janë disa lëvizje të vogla që në sytë e njerëzve, absolutisht nuk do duhej me tregu shqetësim. Shqetësimi më i madh joni do duhej me tregu a jemi na ata që i kryjm obligimet ndaj Allahut. Pse dikush i ka lidh durt në kërthiz ose dikush për min kërthiz apo në shok, siç e tha vllai jon, absolutisht kjo nuk zgjon kurfar problematikën këtë drejtë. Po. Vazhdojmë me telefonatën e radhës. Alo. Selam aleikum. Ju edhe hoqës ndërum. Po, keni pytje? Të ishtë ta mja bo një pytje hoqës. E kena një gjyshe cila është e smut për tensionit shumë të lartë. Edhe i kanë tho, ja kanë rekomandu me i përdur dhe kukra nër gju. E aprish agjerim kër i përdur ato gjatë ditës. E kuptuam. Falënderit. Kemi edhe një telefonat tjetër, alo? Alo, selam aleikum. Aleikum, selam. Përshëndetje, ta me e bo një pyetje hoqës, diçka kovët fundit, për shumë ondra, e kumë parë, kom një djallë, 3 vjeçare, dhe kumë parë një natë që kështë ka vdekur në ondër, dhe për shumë aksidente, të bo aksidente me veturëna. Mune për majat një shpjegim, diçka shumë dhe me thani ka? Moram edhe këtë pyetje, falinderit. Vajza e fejuar, thot, a bën të ndodhë martesa mes dy bajrameve? Kur do që të ndodhë mes dy bajrameve, kom e ndodhë. Si pas këti bajramit të Ramazanit edhe para bajramit kurbanit, si me lanë pas bajramit kurbanit, apet vjen Ramazani, apet gjithë majina mes dy bajramove. Kur s'vunu me dalë jashtë atë dy bajramove? Pa, kështë që nuk ka, absolutisht nuk ka. Ëndra është shumë, thot, po thot, letë me rabdes para sa me në me fjetë, nuk shë onra dhe martën e ma shpejt me amën të Allah. Nëse të shtim, thot, në banjë? Nuk o gajle, vesh në vetë e thuj, ilhamdulillah, mos e thuj me zonë. Mirë. Gjyshja e ka tensionin e lartë?
gjyqja ka tensionin e lartë. Përdor disa medikamente në rrugë. Zakonisht medikamentet që ka përdorë, mund të përdorë edhe në kohë syfyrit. Ëh. Ekip rastësisht mirë, po nëse e dikton që duhet patjetër, atëherë çat ditë e kompenzon me amën të Allahut. Po, ekziston disa medikamente që përdoren vetëm në rrugë, atëherë nuk e prish inshallah. Po. Dhe shikuzi tjetër thot po shoh shumë ëndra aksidente të ngjashme. Unë ëndrat nuk i komentoj, mirë po një ditë ju tham që mos javno veshën ëndrave të këqija. Thuaj a'udhu billahi minash-shaytanir rajim, kërkon mbrojtjen e Allahut xhalla xjalaluhu prej çdo të sherrit të saj, edhe vazhdo. Nëse prapë përsëritet, çu me rabdes, fali dy recate, lutë Allahun xhalla xjalaluhu, jep do sadak me emrin e Zotit kam ato hik. Qartë. Mirë, vazhdojmë tutje, para se të shkutemi për pak qasë, inkuadrojmë telefonuës të tjerë, alo? Mirë, vazhdojmë tutje, para se të shkutemi për pak qasë. Dhe cili ti themi që të largohet prej televizorit? Sepse po ndodhin për sëritjet të zanit. Alo? Mirë, si duket dështoj kjo telefonat, apo... Kemi një tjetër. Alo? A muj mu lidh me hoxhën? Po, jeni drejt për drejt në emision. Çfar pyetje keni? Alo? Urnoni? Largoni prej televizorit, ju lutem. Se suni ka mirë. Po, na dëgjo vetëm në përmjet telefonit. Alo, vesh një minutë, se suni ka. Po, çfar pyetje keni ju? Selam aleikum. Aleikum selam. E kam një pyetje për hoxhën. Po. Ne e kam një djalë ka bu kunor me mashkull, a është të gjuna, a është haram? A'udhu billahi la ilaha illallah. Mirë, inkuadrojmë tani një tjetër telefonat, alo? Me piti kam dikun 66 vjet, me agjerun nuk më, me fol namaz 5, vaq namaz e namaz 9, përveç me agjerun nuk më. Po dhe, pyetja ju e qëfar është? Por dhe? Qëfar pyetje keni? Pra nuk mundeni me agjeru dhe doni me ditë qka me bo, apo? Me po në rrët, moja shetë kështu se natën me bo namaz baj të ndërpreje. Mirë, falinderit për telefonatën. E tani dashurmi shkutemi vetëm për pak qaste, më pas rikthehemi për të vazhduar me pjesën e dytë të këtij emisioni. Jemi rikthyer dashurmi së bashku me Hoxhën Fatmir Latifaj, do të mirëpresim edhe në këtë pjesë të dytë të emisionit ku mund të na telefononi. Ndërkohë kemi telefonat në pritje, mirëpresim, alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Ju përgëzoj për emision shumë i qelluar. Faleminderit. E përshëndes edhe Hoxhën shumë. Dhe ishta një dy pytje hoqës. Po? Burë jam i falë 5 vaktit namaz, po është vezvesele pak. Kisha dhe ishtë një këshil, edhe dhe ishta një pytje, për shambullë pare që ti jep dykosh me maru shpije, ti miru, me ti nëzon tjetëri Ramazan. A dhe të me dhonë zekatin, apo jo? Qartë. A është të kjartë? Po, po. Falënderit. Selam aleikum. Aleikum selam. Mirë presim telefonatën e radhës. Alo? Alo? Po, nëni? Selam aleikum. Aleikum selam. Selam. Përshëndetje. Të më shumë që. Deshta me bëni pyqe. Po. Ome e gjeroj Ramazanin, po në nëzërë. Kanë të të hramë kështë pasë në zonë në gjumëni. Shtë që e poshë ondër që kom hongë e bukë. Dhe që deshta me ditë. Edhe të hoqin që e hamoj e prish që Ramazanin e po. Ata kaj të heq? Dojko. Vesh më sobe të gëndër. Allah i të rujtë, Allah. Falinderi shumë për telefonatën. E kishim një nanë, thot, djali ka bo kuror me mashkull. A'udhu billah, bujar, a'udhu billah, la ilaha illallah. Pasha Allahin, shumë mërzita. Shumë mërzita. Wala haula wala quwata illa billah. Allah e udhëzof ta djalë. Allah e udhëzof ta djalë. Allah ja prut mend kryerop. Kjo është çare provokim i dënimit të Allahut sipas Islamit. Nuk bën.
homoseksualizmi në islam haram deri kiamet. Kush që ndrën këto nuk ka Zoti ka ndaluar. Me Kur'an Zoti ka thonë. Na kemi obligim me kallzu çka ka thonë Zoti. Edhe shumicën e popujve të kaluam Allahu me Kur'an prapë po thonë. Na ka kallzu se i ka dënu kur ky fenomen është rritë dhe është përhapë në popull. I ka bo Allahu duk, helos, i ka vëra, edhe i ka shkatrua të popuj, e së dhe kësaj dite gjurmët e atyne janë në përput. Shkenstor të din mirë, edhe na me Koran e besojme dhe dina mirë. Pra ndaj, përveç lutjeve ndaj ati vëllaut tënë, që li pas ka bu një gabim te për të madhë, katastrofë, Shalla Zoti me atja bjen në kry, a i ka nevoj me umjeku, se kjo është problem dhe që rregullim i madh psikologjik. Allah e lëzoftë, ja Rabbi. Amin. Vazhdojmë tutje, thot jam 66 vjeçar, s'po muj me agjeru, që ka me bë? S'po muj me agjeru, atërë duhet me kompenzu. S'po muj me kompenzu, atërë duhet me pagu. Këtë varët për shëndeti ti, nëse shëndeti i ti është do më thonë cili nuk pritët shërem, atër duhet me pagu pa tjetër. Buri thot falet, për është vezveseli një këshil. Vezveseli. Allahu Dhul Gjelal ja hekët vezvesët. A vezvesi vërtet është një smundje shpirtënore, cila shpesh her njeriun, do më thonë, e pengën. Nuk e letë qetë. Edhe nuk e letë të qetë në asë një rëthonë. Pra ndaj duhet edhe ajme dhonë mund maksimal, pas taj duhet ka pak edhe ndikim ansurë. Me një mund, këtë rasë si kërse kje gruja, e kjo vlaj unë masi për falë ka namaz e pas ka malet me hikë vezvesën, me amën zotët. Allah i një muftë, ja Rabbi. Thot, para që na japin ndim për ndërtimin e shtëpisë dhe i zë një vit, a duhet jap zekatin për to? Ato para nëse jënë të destinume për ndërtimin e shtëpisë, atër nuk duhet me dhonë, sepse destinacioni është për, realisht ato vetë janë zekatë. Ndërsa shikusi tjetër e pas ka parë në ëndër që pohante mëngjes. I boftë mirë në ëndër. Por duke qenë agjërushëm. Unë thëmë i boftë mirë në ëndër edhe mu habit njëri me hangër diçka duke qenë agjërushëm. Por nuk e bënë me qëllim, ajo është hedija Allahot, është dhurat e Zotit. Inshallah, Allahu Dhul Gjelal e runë popullin tonë, e udhuzan. Kjo pyetje pak me të vërtet më relaksej. Krasim për asoj pytjes të tërë cila me të vërtet me mërziti edhe me shqetësej. Allah në kam dëshmitar. Vazhdojmë, do të mirëpresim tani një telefonat tjetër, alo? Allah në kam dëshmitar. Largojnë për televizorit. Alo? Po? Selam aleikum. Aleikum selam. Dashtë me bëhujqës një pytje. Po, qëfar pytje keni? E kom vojzën gërgët edhe kom problema të dhëndrin, dyër ja kem fol, aja vojzën në Ramazonin e kretë, po aja kishë po vjen në rrugë zotit, po sinë serë në rrugë zotit heqë. Mos ja kem fol, a petë qësaj rrugë po shkona për kofë, qështu përfohë që të zesë. Kanë fëmi. E s'pëdim qësh me bon. A kanë fëmi? Jo, s'kanë fëmi që në 9 vjetë s'ka fëmi heqë. E nuk pëdim shkona me bon heqë. Mirë, do ta merrni këshillën nga hoxha. Faleminderit për telefonatën. Mirë, po. Mirpresim telefonatën tjetër. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Kam një pyetje për hoxhën. Po. A është haram me kërsit gisha? Edhe një herë? Me kërsit për shumë gisha, ta është haram? E qartë. Faleminderit. Allo, nëse më rrëfesh. A është haram me i kërsit gjisht atë pyti? A, është haram. Vesh rrujë si pjë thanë. Laj, laj, lalla. Pytja tjetër, vajza thëtë në gurbet, e ka problemin si që e prezentoj baba e saj. Po, me të vërtet, kjo problem, kjo qështja, kur njerëzit nuk i mojnë premtimet dhe nuk i mojnë marveshjet. Me këta është shumë problem, mirë po mes kësoj fatkeqësie, sa mujtë me kuptu shumë bukur e bane pyetjen, a kanë fëmi, se kur nuk kanë fëmi, çdo zgjidhje e këti problemi është shumë i lehtë. Se martesa shkon me dëshirë, shkon me vullnet, shkon me pasion, nuk shkon me imponime.
O, vërtet është, mi thëkë, në galidh, ka thonë Allah, është lidhje shumë e furt. Mirë po, atë ku nuk ka reciprocitet të dashuris, të mirë kuptimit, të arsyeshmëris, të besueshmëris, atëherë duhet pa tjetër dëvijen pytje, zidhe dhe riko për, dhe regulimi i raporteve të qiftit. Ilumja i cili arrin, mi pajtu, mirë po, keni provu një herë, keni provu dy herë, marveshja nuk është mojtë, atëherë duhet më orë deri të një përfundim i këti nikahi i cili është i paqëlluar. Madje, mos harroni, e martesat e njerëzve janë tri lloje. Plesh kështu neve na kanë mësuar, kanë thonë, janë ball për ball, janë krah për krah dhe janë shpinë për shpinë. Këta shpinë për shpinë po të bëj be, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më ardh, edhe mi bë bash, kush i bën bash në kosë, janë për një tjetrin. Këta krah për krah, kajtë gjithë kanë problem. Mi po gjithmonë qëllon dikush i mëshëm prej tyne, o prej babë, o prej nonë, o prej gruaj, edhe vazhdojnë tutje. Kurse këta ball për ball, iblisi, lanehullah, më ardh, me këtë ushtrinë vetë, mi do, kush që i do nuk ka. Pse? Pse janë dashurum, që ashtu shpirtin, këtë gjuhën, jargonin, e këtë në vlezërve kullera, po thujnë bënjak. A ki parasysh, kush që i do, a shpirti bënjak, kush që i do këta nuk ka. A ki parasysh, prandaj është shumë e çuditshme kjo punë. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësu, ka thonë zgjedhja fen të ribet jedak, pse ka e përmen këto, nuk të lenë dur thot, nuk të lenë dur thot zotja ti kuf shumë falë. Normal, duke i pos parasysh edhe ato kriterët tjera. Po. Te, e si do mos të prestashmëria. Vazhdojmë tutje. O, nane. Alo. Salamu alaikum. Aleikum, salam. Do shumë. Po? Unë e ka mamën, të të ta zërën nga mamëzomen. Po? Edhe ta shë që tre muje ka i kërë dëmon i zëmë, edhe ka i kërë një cisë në beshë. Po, ka pas në intervenime, po? Po, edhe ta shë tri ka tërbet ko shumë në vinë të noja, të me pisë dhe ka prishën. Ta shë do sa me dhjë një përgjigje prej uzës. E kuptuam pytjen tuaj? Ukri, falë dhejtë. Falë dhejtë, juve. A kemi telefonat tjetër? Salamu alaikum. Aleikum, salam. Jeni në kuadru në emision? Salamu alaikum. Aleikum, salam. Aleikum, salam. Kam një pyte për Hoxhën. Pa. A për më dëgjome? Po, shumë mirë. Motra u martu që 4 muj, dhe para një muj dite, dhe më thonë, ka pas abort. Deri dje, sot dhe më thonë, ka gjithë një hajmalin, shpine burë, në gjep tjelikot. Ta është, është stresu edhe nuk përdin se si me vepru me qatë hajmalije. Nëse kishë pas mundësie, Hoxha me nga të reguë me detalisht. Në regu, falimderit. Falimderit, salam aleikum. Aleikum, salam. Nëna thëtë agjeron, por ka dhimbje pas intervenimeve? Nëna, për drisa ko këtë situata nuk duhet me agjeru, por duhet më kujtis për shëndetin e saj, kur kalon Ramazani me izën Allahu Gjelle Gjelaluhu, duhet me kompenzu. Nëse ju, atër duhet me pagu, pa tjetër. Pa. Qka të veproj me hajmalin e zvjetë? Për hajmalin duhet me marë me ujtë kënum, të spidove, kullu hua Allah, kullu audhu bërra bil felek, kullu audhu bërra bil nas, me lo mirë, do më me boqull, me lo më tërë, e pastaj me kallë. Kjo, qitë procedur më se haranit e dashurit e mi. Duhet pa tjetër kështu. Duhet me marë një shishe uj, me i knu Kur'an, me boqull atë hajmali, për shak se ato ka seher, ato ka mundësi me pas në i shirkë, pa dyshem, edhe ka mundësi me pas në do një e pakënçme për qiftin. Sepse gjithë shka që vjen fshehë të azë, ajo dhije se është prej dreqit të malkume dhe argat veti. Edhe masit të tërët, prej ujit të këndum, duhet me u djegë. Edhe të thonë, Bismillahirrahmanirrahim. Kjo shumë rëndësi. Jo drejt për drejt. Sepse sihri nuk kallët me zjarë. Por aja fiket me fjallin e Zotit, Gjelle Gjelalu. E kur të fiket me fjallin e Zotit, pastaj e kallë edhe e asgjësën. Se qëllimi të zjarë është asgjësimi, jo
te luftimi sa i shejtani është i kriju në prej zjarri. Pa. Atë e fik vetëm fjala e Allahu të barë këtë ala. Do të marim telefonatën tjetër tani, alo? Selam aleikum. Aleikum selam. Deshte një pyte për hoxën. Pa. E, natën e gjumas, namaz e natën, do më kuptohet, atë në gjdo natë ka namaz natën, ama natën e gjumas e 4-4 që është ashtë shëneti për nga mirë, Mamit dhe Selama, po që shka me të maherët dhe më honë që kënohet Elhami, edhe me surë një asin. Kuptuam pyetjen tuaj. Faleminderit. Vazhdoj me telefonatën e radhës. Alo. Alo. Alo, selam aleikum. A mund të pyetë hoqës? Po. Çfarë pyetje keni? Po, do me thëmë, une i fali për sko namaz regullisht, elhamdulillah, ledzoj Kur'an, ama dyqysh kur të falë nësi një shprastin, dhe si kur po më gacmon dhe shka, nuk e di ashtë për idealit, apo shka në problemi. Veç në dashta një këshilë dhe u gjithë. Falemderit. Namazi në natën e gjumas? Nuk ka bazë kjo. Nuk ka bazë. Nuk ka nevoj me falë diçka, qka nuk ka bazë. Nuk ka ajet, nuk ka hadith, nuk ka tradit. Në kur nuk më pasë këmëni për këtë po. Allahu arle. Ndjej zbrastit, thot. Ndjej zbrastit, duhet, aj që ka problem gjatë namazit, duhet me këqyrë si për e bën namazit. Aj që ka zbrastit në shpirt edhe falet, aj duhet me ditë se o nuk o të ditë mu falë, o ka nëjë problem që duhet me e trajtu në përmjet leximit Kur'anit, në përmjet duas, edhe me shiku fort mirë mënyrën e kryrës së këti obligimi madhështor. Se njëri ju të falë namaz, edhe të njëtën ku të ndjej mungesën e shpirtit, edhe mës të ndjej vetën në namaz, atër këtu njëra për i dy problemeve është, ose nuk dhe mu falë mirë, ose këj person ka nevoj për një trajtim dhe veçant të një hoqë i cili e këndon Kur'anin edhe i bën rukje kësoj motrës tu. Allah e lecoft, ja Rabbi. Amin. A zhidhët kjo problem? Gjithësësi. Normalisht. Ka problem që nuk zhidhët. Vetëm duhet vendosmëri edhe dën sinceritet dhe seriozitet. Allah e lecoft, ja Rabbi. Amin. Vazhdoj mirë presim telefonatat të tjera, alo? Alo? Por, nani? Selam aleikum. Aleikum, selam. Dishta disa pyte për hoqen. Nana më ka vdek para 2 vitesh, edhe kur ka vdek, nana këm qenë në atë. Edhe këm pasën e angth, e këm pa të i dhonë shpirtë, s'ku mujtë më afru se zdesha me pa nana në tamë të dik, a këm hinë gjëna. Pyta tjetër? Pyta tjetër, në ushqim që këm qu vjehrive të mi, para një mujë gjyse. Kunata e ma ka këthy, a ka bo ketë se më ka prik shumë, që se ka gjua, se ka hupa, se ka dhonë më hongër, po ma ka këthy prap mu, në shpe. Faleminderit. Nëna thot kur ka vdek, kam pas angth, se nuk doja ta shorë nënën duke vdekur. O shumë e randa e gjendje, mirë po, elus Allahun këtë mutër, Allahu ta falë, edhe të njëjtën kohë t'ja mundësoj të ndihmoj nanën e saj për zvdekte. U mendoj që pyetjet do duhet të adresohej çush kena mundësi na t'ju ndihmojmë të vdekurve tonë, se me ankth duke tepruar mërzi, duke u stresu, duke u larguar nga vetvetja jon, këto vetëm e vështirësojnë afërsinë tonë me Allahun Dhul Xhelal. Prandaj motër ti pendoho, edhe fillo me fol namazin, edhe lutu për nonën, edhe për të gjithë vdekurit të juj, se ata kanë nevoj për lutjet dhe duatët tona, për sabrin ton, për gajretin ton,
sepse përvec se ata përfitojnë në namazin tonë, në lutjen tonë, që është shumë interesant se ti me emën të Allahut e je duke e kriju një argat të ri të ardhmen, sepse mësohën e vlat e tu se si ti u luteshe për nonën e vdekur, edhe nesër ti kur do të vdesësh, ata që vinë pas teje do të luten për ty. Thot vjehrive i kam dërgu ushqim, kunata e ka këthy mbrapa ushqimin. Pra i ka penuar që ta hanë ata. Vetë fjalla ku natë është sinonimi dy fjallëve, ku edhe natë. Pse se kanë lonëm në ku edhe dita. Ku dita, po ku natë. Është me të vërtet një gjendje shumë shpesh herë e nashta edhe pa e shpjeguar mirë, se këtu fojë është në përcaktimin e detyrave, do më thonë prej burrave të tyre. Qysh, duhet pa tjetër, duhet të jetë një konsolidim pak më i sinqer dhe më serios se si duhet të regulohet kjo qështje. Jo të vjen dhejtë, sepse na nuk mundëm prej kësoj pjesës zet vogël të morëm një udhëzim se pse, a ka bo mira ja? Nuk ka bo mirë që ta ka këtë ushqimin, ti ke bo mirë që ke që ushqimin, me qika shna pe kuptojmë. Mi po këtu kodi që ka ma thellë, pse mu këthy kjo ushqim? E pse mu këthy kjo ushqim, duhet mu uzgjidh në i problem që keni ju me zveti atje. E duhet mu shtjellu këtë tema. Që mos kthehet ajo ushqim. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, pranimi dhuratës ose pe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk ka të drejtë me kthy dhe me refuzu, se është nënçmuese, është irrituese, është denigruese, pavarësisht çoftë edhe i huaj me kon, e lëre më kon. Pavarësisht raporteve mes punëtorëve me këtë rast. Është dosht, këtë rast kjo. Ky ushqim nuk është dedikuar ku asoj ku notës. Po është dedikuar vjehrive. Prandaj kjo që ka kthy me të vërtetë ka bën gabim. Allahu e përmirësoft edhe ja lehtësoft. Allahu dhoshin këtë Ramazan gjitha raportet e ngrira, Allahu xhalla xhelalu ti lëviz, ka e marrë, ka e mira. Edhe të na mëson Allahu dhul xhelal që ta afrohemi madje edhe me ata të cilët nuk kemi pas raporte. Dhe vazhdojmë tutje, do t'inkuadrojmë edhe një apo dy telefonatët të fundit, alo? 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 Urnoni? Salam aleikum. Aleikum salam. Po ta një pytje për hoxhën? Po, çfarë pytje keni? Jam e depresion. Dhe nuk po mëndem kur gjë me po heq. Namazin e falin namazin, po nuk po moj, jëmë shumë keq. Falënderit. Vazhdojmë me telefonatën e radhës. Alo? Apo më dëgjohemi? Po i dëgjojmë, urnoni. E vajzën e kom 8 vjeqare, edhe po në gjinon, kaj... Ma shonë. Po ka qef me në gjinon, po i ka në gjinon një 3 dit, po shumë e datë kështëm LX, edhe ma se po hanë iftar, pi dhem lukëve. E unë e tash nuk pej lukë, do ditë me në gjinon, se po ka problem me lukëve. A hi në gjina që nuk e lukë, do ditë me në gjinon, ma se vishë 8 vjeqare është. Falinderit shumë për telefonatën. Jam me depresion, thot, falem, me gjitha të jam keq. Me të vërtet gjendje e saj duhet të konsultuat me ndë një psikolog, edhe të njëtën ku të kërkojnë ndihmen Allahut edhe të lutet, e të shfrytëzoj rastin, së mos tash në Ramazan, ku lutjet ma let pranohen të Allahu edhe afërsia me Allahun në primet këtyre ibadetet të bekuara, qoftë agjerimi, qoftë leximi Kur'anit, prandaj me agjerim, por edhe të njëtën ku depresioni e menaxhohet drejt edhe me anë të leximit Kur'anit, edhe dëgjimit të tij, dëgjimit ligjëratave, duhet në vazhdimsi të jetë angazhuar për asnjë çast, për asnjë moment, mos të jetë, domethënë, pa angazhim, pa aktivitet, me emën e Zotit do t'i kaloj inshallah një konsultë të vogël edhe me psikologun, inshallah Allahu do t'ja lehtësoj. Vajza 8 vjeçare thotë. Mashallah. Agjeron, rast unikat fizikisht. Kjo është mirë, domethënë, me sugjeru këtë gocë, ka që të vogël, ka që e mirë, ka që besimtare, që nëse ka mundësi një dytë me agjeru, dytë rritë dytë mos me agjeru, a ki parasysh, ose me bo iftarin kënë në kodën e drejkës. A ki parasysh, është dojë një stimulim shumë interesant. Dhe kemi edhe një mesaj, të kur jemi duke falur, a është gabim nëse gjatë ngritjes nga sejtë dhe të mbahemi në tavolinë apo ndo një objekt tjetër? Jo, se aja bo dhe vetë vetë ju për shkak pasojëve të shëndetit.
Absolutisht. A nëse bëhet me qëllim, është domethënë një dalje nga konteksti i originalitetit dhe i vëmendshmërisë. A nëse bëhet për shkak rrethonave të qoftë shëndetit apo të një lodhi, e lejuar. Arritëm në fund, hoqë, faleminderit shumë. Kështu erdhëm, faleminderit që edhe kënaqësia ime, Zoti truaj ty, edhe gjithë shikuesit, vëllezërit dhe motrat tona, agjerim të lehtë, të pranuar, doa të pranuara, të ravi të lehta, Allahu na nimoft, faleminderit. Afrohet ajo koha e vlefshme doa, sigurisht. Patjetër. Para iftarit. Inshallah Zoti do të na pranojë të gjithëve inshallah. Amin. Faleminderit edhe një herë, dashur miq. Kjo ishte dritarja e agjëruesit për sot. Takohemi në emisione të tjera. Mirëmbëçi.